Pas arrestimit me kokainë, rikthehet vajza e Lifarës me foto provokuese. Ne meritojmë të jetojmë për allën tonë. Në muaj ngusht, Marina, vajza e këngëtares së njohur të muzikës popullore Lifara, u vu në pranga nga policia e Tiranës pasi u kap me kokainë. Pas procedurave dhe hetimeve, gjykata vendosi që ajo të mbahej në arrest shtëpie, ndërsa Marina deklaroi se lënda narkotike ishte për posedim vetjak. Pas këtij incidenti, Marina u tërhoq për një periudhë nga rrjetet sociale, ku më parë kishte qenë mjaft aktive dhe ndjekur nga një numër i madh fansash. Megjithatë, së fundmi ajo është rikthyer sërish në Instagram duke postuar disa foto ku shfaq hiret e saj dhe tërheq vëmendjen e ndjekësve. Një prej fotove të publikuara së fundmi shoqërohet dhe me një mesazh të fuqishëm: "Vajzat meritojnë të jetojnë për allën e tyre." Ky postim duket të jetë një sinjal i qartë i dëshirës së Marinës për të shkuar përpara dhe për të treguar forcën dhe pavarësinë e saj pas përballjes me situatën ligjore. Rikthimi i saj në rrjetet sociale ka tërhequr menjëherë vëmendjen e fansave dhe mediave roz, të cilët komentojnë jo vetëm pamjen e saj, por edhe mesazhin që ajo përcjell. Ndërkohë, Marina duket se është më vendosur të vazhdojë rrugën e saj personale dhe artistike, duke u fokusuar tek jeta dhe aspiratat e saj.